Mëngjesin e së dielës, 6 prill 1924, dy në shtetas amerikan të cilët udhëtonin në drejtim të Veriut, u vran në prit në afërsi të mamurasit të vjetër. Robert Lewis Coleman, një financier dhe njëkohësisht pronar i madh tokash, dhe miku i tij George DeLong, gjithashtu pronar i madh tokash si dhe i një agjencie të njohur real estate, ishin qelluar pas një paralajmërim me gjithë përpjekjet e shoferit, i cili shqiptonte me zë të lartë fjalët "Mos amerikan, janë amerikan". Shteti i brisht shqiptar do të tronditej në themel nga ngjarja. Personazhet të politikës, por edhe një numër i madh qytetarësh të thjesht, do të nxitonin drejt legatës amerikane për të shprehur ngushëllime dhe mos pajtim me atë që kishte ndodhur. Përtej Atlantikut, mediat amerikane, për shkakun se viktimat ishin personazhe të njohur, do jepnin hapësirë lajmit. Kështu për shembull, gazeta San Francisco Examiner e datës 8 prill, duke i epitetuar të vrarët si milioner nga Kalifornia, duke cituar të dhënat e ministrit amerikan në Tiranë, zotit Ulysses Grant Smith, shkruan se autorët ishin gjashtë, se të gjitha forcat që kishte shteti shqiptar ishin hedhur në kërkim të vrasësve dhe se në vend ishte shpallur ligji ushtarak. Ndërsa një tjetër gazetë amerikane, po e datës 8 prill, shkruante se dy nga banditët që vranë amerikanët ishin ekzekutuar, se një i tretë ishte plagosur dhe se kjo kishte ndodhur në fshatin Malibardh të Krujës. Mëtej e njëjta gazetë shkruan se një destroyer amerikan që gjendej në Europë ishte urdhëruar të shkonte në Shqipëri për të bashkëpunuar me autoritetet në kapjen e autorëve të vrasjes. Duke ju referuar një lajmi të emetuar nga Londra, e njëjta gazetë shkruan se vrasjet e dy amerikanëve ishin bërë gabimisht dhe se objektivi i vërtet i atentatit ishte profesori Eugene Pittard, përfaqësuesi i Zvicrës në Ligën e Kombeve, i cili gjendej në Shqipëri në misionin e përcaktimit të kufive. Në fund, në një lajm të emetuar nga Tirana, thuaj se trupat e amerikanëve të vrar janë sjellë në kryeqytetin shqiptar me një makinë. Njerëzit që kanë dalë të presin janë mizeri dhe të gjithë demonstrojnë simpati miqësore përballë legatës së Shteteve të Bashkuara. Shkruhet se automobilët që sjellin trupat mezi çajnë turmën, se dhoma e deputetëve kanë dalur mbledhjen për 10 minuta në shenjëzie dhe se vrasjet mund të ishin bërë për arsye se banditët mendonin se ata kishin me vete shuma të mëdha të hollash. Ngjarja e ndodhur ishte vërtet përtej peshës që mund të mbanin supet e brishta të shtetit shqiptar. Të vrisja amerikane do të thoshte të vrisje mirëbërësit më të mëdhenjë. Ndihma që presidenti amerikan Woodrow Wilson kishte dhënë për ruajtjen e kufive të Shqipërisë ishte fare e freskët dhe miqësia me shtetin e madh përtej Atlantikut konsiderohej parësore. Vrasjet si për marzve amerikan, roli të cilve mund të jeti shumë fish në fakt në Mamuras, është ndërlidhur me një kohë destabilitetit të përgjithshëm. Ne kemi shumë ngjarje të cilat ndodhin në Shqipëri, të cilat nuk kanë të bëjnë me politikën. Sidomos zona e Mamurasit evidentohej si një prej zonave më me risk të lartë, rruga më e pasigurt, vendi ku ndodhenin në mënyrë të vazhdueshme grabitje të udhëtarve në lëvizjen e tyre. Nga ana tjetër kemi të bëjmë dhe një periudhë destabiliteti të rënd politik, i cili do të shpërthej pak më vonë, shpërthen me atë që njihet në historisë revolucioni qershorit, ku dy kampet, qeveria dhe opozita, gjendeshin në një dyluftim të ashpër, një dyluftim i cili kishte të ikaluar masën e thjesht politike dhe shoqërohej edhe me atentate.
kishim në këtë periudhë pak më të gjerë kohore, kemi atentatin të Hezogun në parlament, kemi atentatin dhe vrasin Avni Rustemi, që pastaj shpërthen atë tensionin e vijueshëm politik të gjithsaj periudhe. Edhe pse e ndodhur në një zonë të njohur për banditizmin dhe me një numër shumë të madh personash që nuk i bindeshin ligjeve, sërish ngjarja do i mbetej në fyt një shoqërie të tërë. Goditja vinte më një herë pas atentatit të 23 shkurtit 1924 ndaj kryeministrit Ahmet Zogu në brendësi të godinës së parlamentit. Politikanët shqiptar po i ndjenin vështirësitë e ndërtimit të shtetit. Po e kuptonin se, për ditë më tepër, po rrëfeheshin të dobët, qoftë për para popullit, qoftë në sytë e partnerve të huaj. Edhe për këto arsye, kundërreagimi i strukturave të ruajtjes së rendit do të ishte ekstrem. Për këtë ngjarje, fshati pati konsekuenca jashtëzakonisht shumë të rënda. U vendosë që nga qeveria e kohës që i gjithë fshatit, burrat e fshatit të pushkatoheshin dhe gjithë fshatit të internohej në zonat e tjera të vendit. Por, gjatë marrjes në pyetje të gjithë banorëve të fshatit, ato përsërisnin të njëjtën ritual që thonin jemi prerë në besë, na kanë prerë në besë, sepse ishte një vepër e cila natyrisht ato i prekte shumë në sedrën e tyre, pasi nuk kishte të bënte fare lidhje me fshatin. Pati një interes të lartë politik dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo solli nga ana tjetër edhe një reagim më të fort nga ana e qeverisë shqiptare. Duhet kuptojmë që me njëherë pas ngjarjes fillon shpallet një shtetërëthimi në Mamuras, pasaj shpallet shtetërëthimi në gjithë Shqiprin, me qëllim që të gjendeshin dorësit e ngjarjes dhe me qëllim që ata të vendoseshin për para drejtsis, edhe për të ullur tensionimin me partnerët të rëndësishëm të kohës që ishin Shtetet e Bashkuara. Dhe nga ana tjetër, ka disa detaje shumë interesante. Me njerë pas ndonë ngjarja, një ndër veprimet normale për shkak të publicitetit të rënd, të lartë që merë kjo ngjarje, është që shkonin një pjesë madhe e banorve të Tiranës, por edhe banorve të zonës, shkonin për të pirë kafen në ambasadën amerikane në Tiranë në mënyrë që të shprehnin ngushëllimet e tyre. Pra, kjo ngjarje u kthye në temën kryesore për një periudhë të gjatë kohore, pavarësisht se ishte një periudhë e cila kishte ngjarje të shumta të politikës edhe të rendit në kohë. Në gjurmë të vrasësve, një ditë më pas, gjandarët do të rrethonin në pyll disa nga autorët e ngjarjes, do të ekzekutonin dy prej tyre dhe do të plagosnin një tjetër, të cilët më pas rezultoi se ishin që të tre vëllezër. Ja se si përshkruhet ngjarja në një dokument të Ministrisë së Brendshme të kohës. Rezultoi që të nesërmen e ngjarjes të rrethohen guximtarët në pyllin e shejes dhe mbas një luftimi një ore gjysëm mbetën të vrarë Peli e Can Ram Taflika, të cilët ishin dora e krimit dhe u njohën prej shoferit të plagosur. Në këtë luftë mbeti i plagosur Demir Ram Taflika, i cili atë natë u haratis dhe të nesërmen u gjeti vdekur. Të vrarët u sollën këtu në Tiranë, ku u lan atë natë për të parë populli. Kjo është një fotografi autentike që tregon dy vëllezrit Lika pas vrasjes. Ndërsa kjo është fotografia e Ram Taflikës, babait të tre djemve të vrarë. Duket njeri të jetë i varfër, ka pozuar zbathur, por në sy dallohet një vështrim i egër. Por a ishin djemët e këtij plaku të varfër autor të ngjarjes?
Çfarë thon dokumentet dhe dëshmitë trashëguara për këtë ngjarje? Ishte një vrasje për shkak të kriminalitetit apo një histori më e madhe që kishte lidhje me qëllime politike? Luajtja politike vinte në dy drejtime. Ishte qeveria e cila tentonte që të gjente dorasit në mënyrë që të identifikonte qëllimin e vrasjes si një qëllim i cili nuk ishte politik dhe për këtë arsye në fillim tentohet që të gjende në mamuras vrasësit dhe në këtë mënyrë që të evidentoj si një ngjarje e radhës e kriminalitetit në vend, dhe ishte dhe opozita e cila shënjestronte Ahmet Zogun si personi i cili kishte qënë dora pas ngjarjes. Për ta kuptuar realisht këtë lloj kahje të dyfisht, duhet shkojmë të proceset gjyqësore. Në procesin gjyqësor të parë, i cili zhvillohet gjatë periudhës kur në pushtet ishte qeveria e Enolit, i lihet faji Ahmet Zogut. Evidentohet ai si personi i cili gjendet pas vrasjes së dy Amerikanëve në Mamuras. Më pas, me rikthimin e Zogut në pushtet, rihapet çështja, duke vendosur në pah këtë herë që nuk kishte të bëjë, nuk kemi të bëjmë me një ngjarje politike, por kemi të bëjmë me një ngjarje të kriminalitetit të vazhdueshëm në atë rrugë në të cilën ndodhnin grabitjet e repashershme, që për të bërë një paralelizëm i ngjan me 97-ën që ne kemi përjetuar fizikisht këtë në jetën tonë të përditshme. Pra, ngjarja i shërbeu qeverisë dhe Fanolit të ngrinte akuza ndaj kundërshtarit të tyre më të madh politik, Ahmet Zogut. Duhet sjell në vëmendje se në këtë kohë Ahmet Zogu nuk kishte asnjë detyrë në qeveri. Ai ishte dorëhequr nga posti i kryeministrit menjëherë pas atentatit të 23 shkurtit 1924. Sipas akuzave të qeverisë së Nolit, Ahmet Zogu ishte porositës i vrasjes Amerikanve, pasi shpresonte që me këtë lëvizje të rikthente vëmendje në opinionit të vetja si dorë fort qeverisëse dhe si vetmi shpëtimtar nga situata të tilla flagrante me rendin dhe sigurinë. Por le të kthehemi te ngjarja dhe të shohim disa detaje interesante. Për faktin se ngjarja pati një të mbijetuar, dëshmia e shoferit malezes të autoveturës, Luka Rashkovic, është konsideruar si më e hollësishmja. Të shtunën mrama, pas akshamit, bani pazarlëk me Amerikanët për t'i çunë në Shkodër dhe të dielën pas orës 8 alafrënga, u nisëm nga Tirana dhe në orën 10 arritëm në Mamuras, ku ndejmë me tahminja 10 minuta ose një çerekore, sa pitëm një kafe dhe i muar e fotografi një çunit jevgut, dhe ashtu unisëm dhe kur arritëm afër urës së vendit ngjarjes, për një herët me të katër pusjet, plasi pushka sa që u hutuash dhe munduk se u shngulen druhet e gjithë pyjeve. Atje ka qenë një batare e madhe. Mandej duelën tre veta në shesh ku ju thaqë, more të zhbat, këta janë të huaj, Amerikan, ku nga ata njëri diftojti si pishman lëk. Mandejna i vrami veli kish thanë se e pat kjo. Dhe për interesant, rëfimi i shoferit Luka Rashkovic është në pikën kur pohon se banditët nuk u kujdesën që t'i vrisnin të plagosurit. Madje si pas ti, ata e kishin lënë të gjallë njërin nga Amerikanët. Dhe na shikoi për sipër ku mua më mori 7 Napoleona dhe 100 fotografiet dhe ati Amerikanit që kishte mbetur gjallë dhe kishte spritur nga automobili, i mori, por se që i mori nuk e pash. Me gjitha të, ju afrua automobilit dhe muërën e paullet dhe hikën me të posht bashk me tesha dhe grabituna dhe kur i vajtën prana ti Amerikanit që gjallë, njërit nga guzimtarët i ran një nga fishekët e mauzerit të Turqis që kishte në brez dhe kur hikën e morja i Amerikani fishekun e ja tregoj atyre që arritën në vëndin e njërjes. Sigurisht që detajin në rëfim që thoshte se njerëzit e pritës u bën pishman kur mësuan se kishin qelluar Amerikanët dhe mëtej i fakti tjetër se ata nuk zbrazën më asnjë pushk, duke lënë pas dy të plagosur, një prej të cilëve qytetar Amerikan, tregon se banditët nuk e prisnin që të ndeshëshin me këta njerëz.
Mirë po, ka disa paqartësi në këtë ngjarje. Së pari është fakti që shoferi nuk vritet. Së dyti nuk arrinit që të evidentohet nëse janë marrë gjitha teshat ose jo. Ka fakte kundërthënëse në këtë periudhë. Ka raportet të cilat thuhet që janë marrë të gjitha teshat dhe sendet me vlerë nga dy Amerikanë, ndërkohë që ka raportet të më vonshme që thuhet që disa sende me vlerë ishin në makinë. Edhe kjo ngrë pikpyetjen e madhe nëse vrasja ishte një vrasje zakonshme, nëse prita ishte një pritë zakonshme, apo kishte qëllimet e veta politike. Pra e përforcon idenë që kjo nuk është një grabitje fakti, i cili tregon që shoferi mbeti i gjallë, kur në rast në grabitje shoferi vritet i pari, ndërsa megjithmen janë marrë disa gjëra, janë marrë dy baulet të cilat kanë qenë në bagazhin e makinës, e veturës me cilën ato udhtonin, por nuk janë marrë sendet personale të tyre me përjashtim të atleteve të njërit nga personat. Kjo është një përjashtim i rastit të vrasjes për grabitje. Por edhe grabitje e përcipt e sendeve apo të hollave të viktimave, këtë mund të tregoj. Në fakt, ka një dokument të kohës që provon se Amerikanëve pothuaj nuk u ishte marrë asgjë nga xhepat. Aty shkruhet se atyre u janë gjetur një shumë e konsiderueshme të hollash, mes të tjerave, $260 Amerikan, pasaporta e zotit George DeLong, një sahat dore prej ari, 290 dinar Jugoslav, 340 franga franceze, 2105 lireta, një aparat fotografik Amerikan, e të tjera. Por edhe rëfimi i një personajin nga anë tjetër, pra i njërit prej njerëzve të pritës, sërish shfaqet interesant. Kur mbriti automobili në prit, Cubi ja bani me dorë shoferit, tu i than, ndalu, ndalu. Por shoferi vazhdoj në ecje. E atëherë, nisi dhe i ra automobilit me pushk, ma part Cubi, e pastaj i ra edhe Hasan Nel Keqi. Mbas tyne, i ran me pushk edhe Veseli Drizi e Ali Qinami, kështu që me gjithë këta pushkhedhje, u vran të dy Amerikanët dhe u plagos shoferi. Kur shoferi me njërin Amerikan doli jashtë automobilit, brit tu i than, shpat more, ju vrëvd zoti, këta e në Amerikan. Edhe Cubi i tha shoferit, e pat kjo. Pra, kjo dëshmi shkon mëtej duke mbrojtur versionin se njerëzit e pritës nuk kishin qëllim të vrisnin askënd edhe se qëlluan vetëm kur shoferi nuk ndaloi pas shenjave që bën. Sërish, në funksion të së njëjtës ide, kjo dëshmi përputhet plotësisht me dëshmin e shoferit të mbjetuar Luka Rashkovic, duke sjell bindjen se banditët e para nuk dinin se kush udhëtonte me automobil, dhe tjetra, eventualisht nuk kishin qëllim të shkaktonin viktima. Emrin e ish kryeministrit Ahmet Zogu si projektues të kësaj ngjarje e ka shqiptuar në dëshminë e tij mes të tjerëve edhe Vesel Lam Hidri, një nga banditët që morën pjesë në prit. Ky ishte zbuluar dhe arrestuar për shkak se pas vrasjes së Amerikanëve, ishte parë në zotërim të një brisku apo biçaku të rrallë. Ishte një pajisje me dy prerëse dhe me kapak metalik të zbukuruar me gdhendje. Që të vërtetoi se ky brisk i përkiste njërit prej Amerikanëve të vrarë, pikërisht George DeLongut, në loj do të duhet të futej Departamenti Amerikan i Shtetit. Fotografitë e zhvilluara si mos më keq, u dhëtojnë për në Kaliforni, ku bashkëshortja e viktimës, Edith DeLong, vërteton se brisku i përkiste të shoqit. Ja dhe dëshmia e Vesel Lam Hidrit, njeriut që u arestua për shkak të briskut, kundër ish kryeministrit Ahmet Zogu. Mua më tha Veseli që unë me Kurtin kemi marrë një letër nga Ahmet Beu që pas nesrit të dielën të dalim në xhade e të them një automobil, do me thanë të vrasim ata që t'jen brënda në automobil dhe për këtë vepër që do t'bajnë, më tha Veseli kemi edhe nga 20 Napoleona pag për çdo njëri. Prandaj, ty të duhet të na gjesh edhe një shoq e të shtunën në brama të vini në katundin shëmbri në shtëpitë teme. Sigurisht që kjo dëshmi mbart shumë probleme. Madje, ajo mund tjetë dëshmia e pare montuar në një proces të rëndësishëm gjyqësor të zhvilluar në Shqipërinë që mësë shumë të njëhet si e kohës së Zogut. Dëshmia duket e montuar,
pasi dëshmitari gabon rënd në kohë. Sipas hetimit, amerikanët erdhën nga Korfuzi me vaporin Sarajevo më 5 prill 1924, pra një ditë përpara ngjarjes. Porse sipas dëshmitarit Hidri, ai e ka mësuar urdhrin e Ahmet Zogut për vrasjet 2 ditë para ngjarjes, të premten më 4 prill. Pra, urdhri nga Ahmet Zogu nuk ishte si të jepej në kohën kur amerikanët ende ndodheshin në Korfuz. Në këtë linjë, fakti se grabicit nuk kishin për qëllim të ekzekutonin udhëtarët dhe fakti tjetër se ata shfaqen zhgënjim kur morën vesh se viktimat ishin amerikan, e bën edhe më të besueshëm versionin e manipulimit të ngjarjes në favor të goditjes së Ahmet Zogut si kundërshtar i fort politik. Gjatë procesit të hetimit, interesant shfaqet edhe pozicionimi i amerikanëve. Ata nuk mbështesin arrestime pa prova. Këtë e thotë edhe ky dokument i datës 9 qershor 1924, i hartuar nga prefektura e Durrësit dhe i drejtuar kryesisë së gjyqit ushtarak të shtetërrethin. Aty pasqyrohet reagimi i ministrit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, i cili deklarohet i pakënaqur me arrestimet pa prova të dy ish-zyrtarëve të zonës ku ndodhi prita ndaj bashkombësve të tij. Shkolqësia e tij, ministri, thotë se shpresoj që ky lajm është pa themel, por në qoftë kundrazi, shpejtoj të protestoj formalisht e të kërkoj që të mos merren kësi masash, para se këta njerëz të jenë të dënuem në përfundim të padijes së rregullshme e të premë mbi këtë subjekt. Rrjedhimisht ambasada amerikane në Tiranë në këtë ngjarje ka bërë një presion të vazhdueshëm politik si ndaj Ahmet Zogut, ashtu edhe ndaj Fanolit, duke kushtëzuar mbështetjen e vet politike. Në radhë parë ndaj Ahmet Zogut, turshnia vinte edhe për shkak të destabilitetit të rënd politik që ai nuk arriti që ta menaxhonte. Ndaj qeverisë së Nolit, e cila nuk përputhej tërësisht me qasjen politike amerikane, dhe prandaj dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk i dhanë dhe njohje zyrtare, vinte me qëllim që të shmangej abuzimi thjesht politik i ngjarjes. Pra, në këtë suaz të dy qasjeve të ndryshme ndaj dy aktorëve kryesor politik të kohës, amerikanët dëshironin që të vendoseshin dorasit përpara drejtësisë, të zbardhë ngjarja deri në fund për të arritur tek e vërteta pa interesat e tyre politike të ditës. Në fakt, ndërhyrja e amerikanëve në rastin e ish nën prefektit të Durrësit Sadik Metra dhe ish komandantit të gjendarmerisë së Krujës Ali Nishica duket se ka dhënë rezultat, pasi dënimet ndaj tyre do të ishin krejt minimale. Përfundimisht, në vendimin e datës 14 nëntor 1924, gjyqi ushtarak i shtetërrethimit shpalli 5 dënime me vdekje dhe një burgim të përjetshëm për njerëzit që organizuan dhe ekzekutuan vrasjen e dy nënshtetasve amerikan. Ahmet Zogu dhe adjutanti i tij Lesh Topallaj, i njëjti që pak vite më vonë, më 1931, do të vritej në Vienë në atentatin ndaj mbretit shqiptar, u dënuan në mungesë me nga 10 vite heqje lirie si shtypës të përgatitjes së komplotit. Në vendimin përfundimtar të gjykatës, me interes paraqiten edhe provat e grumbulluara për fajsinë e Ahmet Zogut. Veç tyre, veç dëshmive të dy prej pjesëmarrësve në pritë, që thoshin se ai kishte porositur vrasjet e amerikanëve, ka edhe të tjera sajesa të dukshme, si për shembull mos reagimi apo mos impenjimi për të gjetur fajtorët pas ngjarjes. Mos reagimi e mos përdorimi i influencës së tij personale që ka pas në atë rreth për nxjerrje në shesh të shkaktarëve të kësaj vrasje, e rrëfimi indiferent 2 muaj në këtë ngjarje, megjithë që në qeverinë atëhershme kishte një dominacion të madh, tu e qenë se qeveria atëhershme kryesoi prej virit të tij Zotit Shefqet Vërlacit. Mes të tjerave, sa duket në fazën e parë të hetimeve, gjyqi grumbulloi edhe një sër të dhënash për mundësinë e implikimit të shërbimit sekret jugoslav
në ngjarje. Informacionin të cilin e sjell në gjyq një agent i policisë sekrete i quajtur Qamil Çela, drejtuesit e seancës e nisin me urgjencë në adresë të Ministrisë së Brendshme. Në rrjedhje të këtij gjyqit, tregohet se afro 2 javë më parë se tu vritshin amerikanët, kishin ardhur këtu në Tiranë dy nën shtetas jugoslav, të cilët kishin prur me veti 100.000 franga ari. Sa duket, Ministria e Punëve të Brendshme rrëmon në arkivat e saj dhe gjen se kishte informacione për këtë ngjarje, madje disa të tillë. Sipas shkresës numër 122 res me 21/3/1924 të Ministrisë së Luftës, njoftohemi se disa ditë më parë, pas ka ardhur në Tiranë një nënshtetas jugoslav i quajtur Jasho Aleksić, i cili qënka në punës në zyrën e spionazhit të Belgradit dhe ka sjellë me vete 100.000 franga ari për me i bërë ndam me qëllim propagande. Në lejmëroni pra se ajo nën prefektur ka dije mbi këtë çështje dhe në qoftë se nuk ka, t'i hiqet vërejtja policisë, e cila ma fort se për sigurimin e qetësisë e qytetit, është e detyrueme të hetojë të gjurmojë të tillë njerëz që vinë këtu me qëllime propagande në dam të shtetit. Por sa duket, historia e implikimit të shërbimit sekret jugoslav ose ishte e pavërtet, ose e pamundur për të vërtetuar. Kjo sepse pak kohë më pas, në 2 prill 1924, pra vetëm 4 ditë para se të vriteshin amerikanët, nën prefektura e Tiranës i ka dërguar një letër Ministrisë së Punëve të Brendshme, me anë të së cilës i ka komunikuar se të dhënat nuk janë të vërteta. Për të hollat që përfolet se i ka pru me shpërnda me qëllim propagande, nuk ka shpa asë më e vogla shenjë. Pri këti, kuptohet se informatat që janë dhënë Ministrisë së Luftës nuk janë të vërteta. Në fakt, në dokumentet e kohës, lexohet një përpjekje për ta lidhur këtë historinë 100.000 frangave të arit, të ardhura nga shërbimi sekret jugoslav, me planin e vrasjes së Eugene Pitardit, përfaqësuesit zviceran në Ligën e Kombeve, një shqiptarofil i cili ishte dërguar për përcaktimin e kufive toksor me Jugoslavinë. Versionin se prita ishte për Pitardin dhe jo për amerikanët, e ka dëshmuar në gjyq edhe politikani i njohur Mehdi Frashëri. Pra, mbasi Pitardi ishte një shqiptarofil i mirë, jugoslavët, për me na diskreditu faqe botet, kanë përgatit këtë atentat për me vra Pitardin. Pre informatave të pasu në andej, thonë se Veiseli Drizi është përgatit për këtë me shok e ka qeni informum. Por që Pitardi nga shkaku se uji nuk kalohej, e ka fjalën për lumin mat, e ndrojti mendimin, e muar një rrugë tjetër për det, e guximtarët mbetën të gënjur. Mehdi Frashëri, i njëjti që pak vite më pas, më 1931, me mbështetjen e mbretit Zog, do të emërohej kryeministër i vendit, implikon për ngjarjen adjutantin e Zogut, Lesh Topallajn, por në asnjë rast vetë Zogun. Përkundër, Hakis Tërmili ishte shefi i shërbimit sekret të Zogut deri në ditën që këtij ju bë atentati në parlament, nuk tregohet po aq mirënjohës. Ai dëshmon se për vrasjen e Eugene Pitardit, shërbimi i fshehtë jugoslav ishte lidhur me Ahmet Zogun dhe se zviceranin e kishte shpëtuar vetëm ndryshimi i destinacionit të udhëtimit. Edhe Mustafa Kruja, politikani tjetër shqiptar i cili gjatë periudhës së luftës së dytë botërore do të vendosej në postin e kryeministrit të Shqipërisë së Madhe, të krijuar nga fashistët, e përbalt Ahmet Zogun. Mandje në gjyq, ai nuk flet fare për prova, por për bindje, edhe pse pranon se në kohën kur kishte ndodhur ngjarja, gjendej jashtë shtetit. Një vit të plot pas kësaj ngjarje, më 14 prill të vitit 1925, në kohën kur në pushtet ishte kthyer sërish Ahmet Zogu, përfundon edhe një proces i dytë për vrasjet e amerikanëve. Këtë radhë, ngjarja trajtohet krejtësisht si pasojë e kriminalitetit të pakontrolluar në zonën e Mamurrasit. U muar vesh e u vërtetu se të pandehunit Eles Hasani, Ali Qinami, Hasan Nel Keqi,
Cup Sulsana, Kurt Sulsana e Vesel Lam Hidri, nën kryesin e Vesel Idrizit, para ngjarjes, si në shtëpinë e Ram Taflikës, ashtu edhe në pyllin e Shëmërisë, mbasi janë mbledhe bashku, e kanë vendosë midis tyne të u betu për me pre rrugën e përgjithshme me qëllim grabitje. Më datën 6 prill 1924, në pyllin e Mamursit, 10 minuta larg katundit Mamurras e postkomandës, kanë pre rrugën e përgjithshme të u vu prit dhe me datën e si përtregueme, afër mesdite, shofer Luka bashkë me të ndjerët George Delang dhe Robert Lexis Coleman me automobil, kur ishin të udhëtu nga Tirana në Shkodër, kanë rënë në pusitë tyne dhe me 2-3 batare, pushk që kanë hedhë mbi ta, mbasi kanë vrarë të përmendunit, e kanë plagosë rënd shofer Lukën, e si kanë plaçkit sa kanë mujt, janë arratis me shpejti, mos me rënë në dorë të fuqisë qeveritare, e cila mbriti me të shpejt në vendin e ngjarjes. Për fund së gjithës, në një gjykim real, mund të thuhet se kjo histori ka shumë të ngjarë të ketë qenë pasojë e kriminalitetit të pakontrolluar të kësaj zone, që numëronte një numër të madh të arratisurish, apo më saktë, personash të shpallur në kërkim për vepra të ndryshme penale. Në fakt, në njërën nga dosjet e procesit të parë gjyqësor, është përfshirë edhe një letër këmbimi pazakont mes institucioneve të shtetit, që bën fjalë për problemet e shumta të zonës me situatën e rendit. Dokumentet tregojnë një masakër të vërtetë. Ja se çfarë shkruan 2 muaj para vrasjes së amerikanëve nën prefekti i Krujës Sadik Metra në një letër alarmuese dërguar kryesisë së kuvendit, kryeministrisë dhe ministrisë së brendshme. Ka një muaj e këtej që qetësia e këtij qarku është prishme vrasje, grabitje familjesh e tu i ba gjithfarë ngjarjesh të papëlqyeshme që shëmbullejnë shekullin e mesëm. Prej urdhnave që po i jepen fuqive të armatosuna, nuk po shifet në një dobi. Këto ngjarje po shkaktojnë shumë ankime të drejtat e populli, të cilët nuk po guxojnë me udhëtue me tregtu lirisht, si kurse një muaj më parë. Sërish më 29 mars 1924, vetëm pak ditë nga ngjarja me Amerikanët, në prefektura e Krujës i ka dërguar një letër prefekturës së Durrësit, ku i kërkon shtimin e stacioneve policore, për shkak se zona ishte rrethuar me pyje dhe e përshtatshme për shtrehimin e kriminalëve të arratisur. Pas gati një shekulli të kaluar, gjykuar nga përmbajtja e dosjeve gjyqësore të ruajtura në arkivin e shtetit, sot është tepër e vështirë të japësh një version përfundimtar të asaj çfarë ka ndodhur. Në letra, gjithçka ka mbetur mes një krimi ordiner në një zonë pa kontroll dhe tentativës së dukshme për t'ia faturuar ngjarjen politikisht Ahmet Zogut. Edhe të dhënat që mund të konfiguronin ngjarjen si një investim të huaj për prishjen e imazhit të Shqipërisë janë teje të pamjaftueshme. Gjithsesi, për fat të mirë, në këto vite amerikanët nuk u armiqësuan me shqiptarët. Ata vijuan të kishin marrëdhënie normale me qeverinë dhe më pas me mbretërinë shqiptare. Madje në vitin 1936, presidenti amerikan Franklin Roosevelt do t'aftonte zyrtarisht Ahmet Zogun për një vizitë miqësore në Shtetet e Bashkuara.